ekonomia do të vijojë të rritet në periudhën afatshkurtër dhe afatmesme. Sipas Bankës së Shqipërisë, kjo rritje do të mbështetet nga përmirësimi i vazhdueshëm i kapitalit të huaj në vend, bilancet pozitive të sektorit privat dhe kushtet e përshtatshme monetare. Aktualisht rritja ekonomike po ushqehet nga rritja fuqisë blerëse të familjeve shqiptare e investimeve nga bizneset, si dhe kërkesës së huaj për shërbimet e turizmit shqiptar. Kjo kërkesë e lartë e familjeve për malla e shërbime është ndikuar nga rënja e inflacionit dhe rritja e pagave. Gjithashtu të ardhurat nga numri i lartë i turistëve të huaj në vend, mjedisi përshtatshëm financiar dhe rritja e vazhdueshme e kredisë kanë kontribuar në gjendjen pozitive të ekonomisë shqiptare. Sa i takon inflacionit, ky i fundit thuajse është përgjysmuar në krahasim me fillimin e vitit, duke qëndruar në nivelin mesatar 2.1% në muajt prill dhe maj. Rënja e tij u ndikua nga ulja e çmimeve të ushqimeve, rënje që është shoqëruar në të gjitha vendet e rajonit. Megjithatë, rënja e inflacionit po bëhet gjithnjë më dukshme te çmimet e tjera të produkteve të shportës, duke sinjalizuar një reduktim me bazë të gjerë të presioneve inflacioniste. Efektet e kësaj goditje në inflacion priten të jenë të pranishme edhe gjatë pjesës së mbetur të vitit. Kështu inflacioni do të luhatet pra niveleve aktuale prej 2.1% në pjesën e mbetur të vitit 2024 dhe do të kthehet në objektivin 3% në muajt e parë të vitit 2025.